Tek inserti që publiku ama përpara, treguam se si çifti Luis Chiara ju treguan të gjithë ish banorëve të Big Brother se si dashuria e tyre triumfoi. Por në këtë insert do të flasim për publikun, për atë publik që besonte tek çifti Chiara Luis dhe që sot janë të lumtur me lajmin e gëzueshëm të çiftit. Publiku i kupton të gjitha shprehej Luizin në Big Brother. Dhe po, publiku edhe pse një pjesë e vogël nuk ishin dakord me Chiarën dhe sjelljet e saj, po ata që ishin vërtet fansat të çiftit e kuptonin shikimin e Chiarës, edhe kur qortonte Luizin. Madje të gjithë mbështetësit e tyre ishin të bindur që do të vinte shumë shpejt dita, kur Luizi dhe Chiara t'i jepnin lajmin e bukur. Ditë që erdhi sot edhe pse ka shumë nga ata të cilët shprehen se do e besojnë vetëm kur Luizi dhe Chiara ta postojnë në profilet e tyre. Por le të ndalemi pak edhe tek sukseset e tyre si çift, por edhe nga ana profesionale. Një Luizi i cili mbush koncertet plot, mjaft i suksesshëm në rolin e ri në filmin Në Kuadër të Dashurisë, dhe një Chiara Tito e cila jo vetëm hapi linjën e saj të veshjeve, por edhe me një emision atje ku ajo gjithmonë e kërkonte në Top Channel. Çifti i pagëzuar me emrin Luki nga fansat na tregoi edhe një herë që ku ka dashuri, gjithçka është e mundur. Disa çmenden nga gëzimi e disa të tjerë xhelozojnë, shkëlqimi i tyre vazhdon.